Kandidati Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetar të komunës Hatim Baxhaku mbrëm ka takuar antar të kryesisë së shoqërisë kulturartistike Agimi, ku është pritur nga kryetari dhe kryesia e kësaj shoqërie kulturartistike, e ku bashkërisht kanë diskutuar për zhvillimet nga afër dhe janë parë problemet që i ka kjo shoqëri. Po vrejmë që ka problemet mëdha, sidomos në problemin e financimit, megjithëse shumë OEC kulturore kanë probleme edhe me ambiente ku janë vendosur. Na dim që shoqëria Agimi është një shoqëri e cila kultivon kulturën tonë, vlerat tona kombëtare, dhe atë është një prej shoqërive më të vjetra dhe e cila me decenje ka ruajt me fanatizëm vlerat kulturore të kombit. Për këtë arsye ne kemi një respekt, unë posaçërisht kam një respekt posaçëm ndaj kësaj shoqërie, por në përgjithësi po shoh që kultura është e lënur në mbrapa dhe subvencionat apo buxheti i cili është ndarë në përgjithësi për OEC-t kulturore është shumë i vogël. Shoqëria kulturartistike Agimi me decenje ka ruajtur vlerat kulturore dhe unë kam respekt të posaçëm ndaj kësaj shoqërie, por shoh se megjithatë kultura ka një rënje të theksuar. Unë zotohem se do të jam përkras i madh i kulturës dhe do të siguroj që të bëjmë të pamundur që komuna të ketë një televizion dhe një gazetë lokale, ka thënë kandidati Hatim Baxhaku. Unë jam sot këtu me u zotue para jush që unë do të jam një përkras i madh i kulturës, e në kuadrë kësaj edhe i shoqërisë tuaj, dhe do të mundohem përveç rritjes të subvencioneve të sigurojmë edhe një studio publik, një TV publik, TV të prizrenjë, të ashtu e kom edhe në program, dhe një gazet lokale, kom para pame, e cila do t'i kishte promovue vlerat kulturore, jo t'jujat për gjithë OEC-ve kulturore. Po ashtu, në bisedime me njerëzit që merren me ekonomi, kam modalitete treja sot për sigurimin e një financimi qëndrushëm të OEC-ve që merren me kulturë në përgjithësi dhe OEC-ve tjera, dhe kjo është partneriteti publiko-civil. Dhe ne do të mundohemi që provojmë këtë model të themelimit të OEC-ve kulturore, e cila është një model i cili po funksionon në disa vende në Evropë, edhe në Ballkan funksionon, në Zagreb, Kroaci funksionon, edhe në Maqedoni. Janë modele fillestare, por modele të cilat të sigurojnë të ardhura dhe buxhet të qëndrueshëm për OEC-t kulturore. Kurse po sot ka vizituar edhe kompanisi ish kombinatin e duhanit dhe kompanit të tjera private të bizneseve të ndryshme, ku ka diskutuar për zhvillimit ekonomike dhe për zhvillimin e bizneseve që mund të ketë në qytetin e Prizrenit, nësa e aji do tjetë i pari i kësaj komune.